Partia Demokratike kërkon prokurorisë të nisë hetimet ndaj nën kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Bibës dhe sekretarit të përgjithshëm të kryeministrisë Angela Gaçit për shantazh ndaj gjyqtarit të Strasburgut Ledi Biankut pas publikimit të një bisede mes Bibës dhe Biankut, reagon Biba. Kryeministri Rama shpreh sërish kritik për mënyrën se si Bashkimi Evropian po e trajton çështjen e emigrantëve. Kreu i qeverisë shqiptare deklaron për mediat italiane se Italia u la e vetme përballë kësaj krize. $367.000 shqiptar aplikuan këtë vit për t'u larguar jashtë vendit nëpërmjet lotarisë amerikane, një shifër 3 herë më e lartë se një vit më parë. Sociologët thonë se numri i atyre që duan të braktisin Shqipërinë është alarmues. 80% e zjarreve të rëna kësaj vere në Shqipëri ishin të qëllimshëm. Kreu i emergjencave civile Haki Çako thotë se 73 vatra të regjistruara këtë vit shkrumbuan mbi 30 hektar pyje në mbar vendin. Presidenti francez Emmanuel Macron propozon që Bashkimi Evropian të marrë në dorë sigurinë e Unionit për të shmangur vartësinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qëndrimi i tij mori menjëherë edhe mbështetjen e Gjermanisë. Skënderbeu i bashkohet thirrjes së Kuksit për të bojkotuar kampionatin e futbollit nëse policia nuk merr përsipër të garantojë sigurinë brenda stadiumeve. Presidenti Taka i thotë se janë pjekur kushtet që siguria t'u lihet në dorë klubeve. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 15:30 këtu në televizionin Klan. Partia Demokratike ka kërkuar sot nga prokuroria që të nisë hetimet ndaj nën kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Bibës dhe sekretarit të përgjithshëm të kryeministrisë Angela Gaçit pas publikimit të një bisede audio mes Bibës dhe gjyqtarit shqiptar në Strasburg Ledi Biankut. Lulzim Basha tha se biseda provon që Biba e ka shantazhuar gjyqtarin në emër të Gaçit dhe me porosit të kryeministrit Rama për të mbajtur anën e qeverisë në çështjet e kthimit dhe kompensimit të provave që gjykohen në Strasburg. Një përgjim audio i pjesshëm, një bisede mes nënkryetarit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba dhe e gjyqtarit shqiptar të gjykatës së Strasburgut Ledi Bianku nxori në një konferencë të posaçme për shtyp kreun e Partisë Demokratike. Ai e quajti atë provë se qeveria po funksionon si një organizatë kriminale dhe se po e kap drejtësinë përmes reformës së re. Një audioregjistrim ku dëgjohet shkoqur se si gjyqtari shqiptar gjykatën Evropiane të Drejtave të Njerëzit në Strasburg shantazhohet në emër të Angela Gaçit, sekretarit të përgjithshëm dhe kraut të djathtë të Edi Ramës, që të ndikojë për të bllokuar vendimet e Strasburgut për pronat, siç e kërkon qeveria e Edi Ramës dhe kundër pronarëve shqiptar, përbën provën më tronditëse të zbuluar në to 28 vite që fakton se qeveria e Edi Ramës me të në krye tashmë funksionon si një organizatë tipike mafioze. Në pjesën e bisedës së publikuar nga faqja Exit.al, Biba përmend emrin e sekretarit të përgjithshëm të kryeministrit, Angela Gaçi. Ai flet për një takim të një delegacioni shqiptar në Strasburg në vitin 2014, të kryesuar nga zëvendës kryeministri atëhershëm Niko Peleshi, për t'i kërkuar gjykatës së Strasburgut të pezullojë shqyrtimin e rasteve që lidhen me kthimin dhe kompensimin e pronave në Shqipëri, kjo deri në hartimin e një ligji të ri. Më merr Angela Gaçi, sekretari i përgjithshëm më thotë ta lutem ti lutesh të na gjende në këtë historinë. A të ndalon më këtë trenin se ku vetesh pa punë dhe të vajti sakrificën. Njeriu bën kompromise. Për Lulzim Bashën, biseda është shantazh i pastër ndaj gjyqtarit Bianku në dëm të pronarëve shqiptar. Kërcënimi dëgohet qartë. Nëse nuk zbaton porosinë e Edi Ramës, pas përfundimit mandatit, do të mbetet pa punë dhe se sakrifica për të zbatuar me korrektësi ligjin nuk do t'i shërbejë për asgjë. Por Lulzim Basha thotë se kjo është një vepër e pastër penale për të cilën prokuroria duhet kishte nisur hetimet. Angela Gaçi dhe Denar Biba, në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me porosi të Edi Ramës, kanë kryer veprat penale të korrupsionit aktiv dhe ushtrimit të ndikimit paligjshëm në kryerjen e detyrës dhe marrjen e vendimeve
nga personat që ushtrojnë funksione publike. Prokuroria duhet ta kishte nisur këtë mëngjes procedimin penal ndaj tyre dhe duhet ta kishte komunikuar këtë publikisht për të treguar se nuk është një vegël në dorën e Edi Ramës dhe të semenve të tij. Basha thot se Edi Rama duhet të shkarkoj Bibën dhe Agaçin dhe ata t'ju dorëzohen drejtësisë. Sipas tij, shantazhi ndaj gjyqtarit shqiptar në gjykatën e Strasburgut tregon qartë mekanizmin që po përdor Edi Rama për të kontrolluar çdo vendim të prokurorëve, gjyqtarëve dhe komisionerëve të vettingut në Shqipëri. Ndërkohë, nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba ka reaguar vetëm para pak minutash duke i mohuar akuzat e Partisë Demokratike dhe ka kërkuar publikimin e plot të përgjimit audio në mënyrë që të zbardhet e vërteta. Ndjekim një pjesë të reagimit të tij. Në asnjë lloj rrethane nuk ka qenë ndërhyrje e palishme sikundër është përpjekur të thuhet. Nuk mund të ndoste. Mjafton të dali biseda e plot dhe e pa censuruar dhe do të kuptohet që ka qenë një bisedë mes dy miq të cilët ndanin me një tjetrin shqetësimet për punën përkatëse, ku i studenti i kërkonte edhe mendje ish pedagogu se si ta zgjidhim këtë çështje, që ishte një shqetësim i shtetit shqiptar sepse do duhet pagunte një shumë të madhe për kohën. Më ka dhënë mendime, i kam kërkuar mendje, kjo ishte e gjitha. E kalojmë tani vëmendjen te kryeministri Edi Rama, i cili është shprehur sërish kritik për mënyrën se si Bashkimi Evropian po e trajton çështjen e emigrantëve. Duke folur për mediat italiane, kreu i qeverisë shqiptare thotë se Italia u la e vetme përballë krizës. Kryeministri Edi Rama e konsideron detyrim moral pranimin nga Shqipëria të disa prej refugjatëve që u bllokuan javën e kaluar në anijen Dicoti pranë brigjeve italiane. Në një intervistë telefonike për televizionin italian Telenord, Rama kritikon Bashkimin Evropian që e ka lënë vetëm Italinë mes një bare të rëndë si kriza e migrantëve. L'Italia è stato il paese forse più accogliente dell'Europa. Italia ka qenë një prej vendeve më mikpritëse të Europës në 30 vitet e fundit, por u la shumë kohë vetme dhe nervat nuk i mbajnë më. Nuk është se ne nuk mund të zgjidhim shumë në këtë situatë, duke pasur parasysh se sa i rëndë është problemi. Për ne ka qenë një moment përgjegjësie dhe tham të bëjmë ato çka mundemi, me shpresën që Europa të zgjohet dhe ky problem të zgjidhet në nivel evropian. Është e pamundur, e për më tepër është gënjyese që zhvillohen takime e samite dhe sërish shohim që Italia e Greqia vazhdojnë të vuajnë. Rama kujtoi se disa vite më parë kanë qenë shqiptarët në pozitat e eritreasve që u shpëtuan mes detit në rrugtimin e tyre nga Afrika për një jetë më të mirë në Europë. Qeveria shqiptare pranoi të shtunën të marrë 20 nga rreth 150 emigrantët e shpëtuar të anijes Dicoti. Kuvendi ka shpallur listën me 7 kandidat për të plotësuar një nga vendet vakante në gjykatën kushtetuese. Gjithsesi zëvendësimi mbetet në ngërç pasi ende nuk është ngritur Këshilli i Emërimeve në drejtësi, i cili do të bëjë filtrimin e emrave të propozuar. Thirrjes së kuvendit për të aplikuar për vendet vakante në gjykatën kushtetuese janë përgjigjur 7 kandidatura, mes të cilave dhe ish prokurori i përgjithshëm Theollori Sollaku. Kjo është hera e dytë që kuvendi hap procedurën për plotësimin e vendeve vakante në këtë gjykatë, dhe po ashtu 2 herë e ka hapur këtë procedurë presidenti i Republikës. Këto 2 institucione dhe gjykata e lartë sipas kushtetutës kanë të drejtë të përzgjedhin nga 3 kandidatë secila për antar të gjykatës kushtetuese, pasi më parë ato të jenë filtruar nga Këshilli i Emërimeve në drejtësi. KED është organi i ri i ngritur pas reformës në drejtësi, i cili duhet të rinovohet çdo vit. Por edhe pse antarët e këtij organi janë zgjedhur me short që në dhjetorin e vitit të shkuar dhe kanë zhvilluar një mbledhje konstituimi, e kanë të pamundur të nisin nga puna. Më parë të gjithë ata duhet kalojnë procesin e vettingut. Vetkryetari i KED Artan Broci u rrëzua nga Komisioni i Vettingut, po ashtu dhe Altina Xoxaj, Gentian Trenova dhe Shkëlzen Selimi. Antarja tjetër Rovena Gashi u dorëhoq nga ky proces. Janë kualifikuar vetëm 2 antarë, Fatjona Memçaj dhe Vitore Tusha, dhe presin ende të kalojnë në filtrin e këtij komisioni 4 antarë të tjerë. Kjo situatë bën të pamundur që KED të nisë shqyrtimin e kandidaturave për gjykatën kushtetuese, e cila aktualisht, pikërisht për shkak të vettingut dhe dorëheqjeve, ka vetëm 2 nga 9 antarë në detyrë.
Për sociologët është alarmuese shifra e 367.000 shqiptarëve që kanë aplikuar në lotarinë amerikane, e cila është 3 herë më e lartë se një vit më parë. Sipas tyre, shkaqet janë të shumta, ndaj kërkojnë reforma për zbutjen e fenomenit të largimit nga vendi. 2018 shënoi një numër rekord të aplikimeve nga Shqipëria për lotarinë amerikane. Nësa aplikoj dhe këtë vit, bëhet e 4. Mungesa e avantazhit për të ecur përpara në jetë këtu, na krijon atë ëndrrën amerikane. Themi tikim sa më shpejt nga këtu. 3 herë, për një jetë më të mirë. Ndoshta në të ardhmen, ndoshta po. Në ofruar vetes mundësi më të mira. Të dhënat e Departamentit Amerikan të Shtetit flasin për 367.000 shqiptarë që kërkuan të largohen nga vendi, gati 3 herë më shumë se një vit më parë. Sipas sociologëve, këto shifra janë alarmuese. Natyrisht shifra është shqetësuese. Para kjo tregon që shqiptarët janë shumë të shqetësuar për të sotmen dhe të ardhmen e tyre. Kjo shifër e lartë e njerëzve që duan të braktisin Shqipërinë është një tregues i faktit që tek ne duhet përshpejtohen reformat të cilat mund të ndikojnë në zbutjen e fenomenit. Dëshira e shqiptarëve për të larguar ka disa faktorë kryesor. Ka që dhe faktorët që determinojnë, si thua, të lloj emigracionit të vonuar. Ka ndikim nga faktorët të jashtëm dhe nga faktorët të brendshëm. Procesi demokratizimit ka krijuar idenë që tregu i punës dhe vendet ku mund të jetojnë njerëzit janë të hapura dhe të lira. Sigurisht faktori i jashtëm është atraksioni që ka perëndimi mbi vendin tonë. Natyrisht ka dhe shumë faktorë të brendshëm. Nga më kryesorët është niveli i lartë i papunësisë, cilësia e ulët e jetës akoma, niveli i lartë i krimit. Në një kohë kur popullsia shqiptare po të kurret, duke rritur numrin e pensionistëve dhe ulur atë të lindjeve, për sociologët largimet bëhen edhe më shqetësuese për shoqërinë, pasi grup moshe që po largohet është kryesisht ajo aktive për punë. Po hetohet në 2 pista për zbardhjen e atentatit ndaj një 35 vjeçar i mbrëmjen e kaluar në Ishull Lezhë, i cili u plagos së rënd. Hetuesit po verifikojnë të kaluarën e Arben Gjinit, person me precedent penal, por edhe atë të gjakmarrjes pasi të plagosurit janë vrarë 2 vëllezër në të kaluarën. Policia e Lezhës ende nuk ka të arrestuar autorët e plagosjes së Arben Gjinit, ndodhur mbrëmjen e të hënës në Ishull Lezhë. Personat që organizuar atentatin thuajse nuk kanë lënë asnjë gjurmë, pasi edhe në makinën që u përdor nga ata nuk është gjetur asnjë provë, pasi u gjetë shkërmbuar. Grupi hetimor tashmë është fokusuar tek pistat hetimore dhe konfliktet që mund të ketë patur 35 vjeçari dhe familja e tij. Burime nga policia e Lezhës konfirmojnë se 2 janë pistat që po ndiqen. Gjini rezulton i dënuar me 5 vite burg në Itali për trafik të lëndëve narkotike dhe është deportuar në vendin ton 2 vite më parë. Hetuesit dyshojnë për një konflikt të mundshëm të 35 vjeçarit, pikërisht për trafik droge, ndërsa pista e dytë është ajo e gjakmarrjes. 2 vëllezër të riut janë vrarë shumë vite më parë në qytetin e Laçit nga pjesëtarët e një familje tjetër. Blu dyshojnë se atentati i të hënës mund të jetë përgatitur pikërisht nga personat me të cilët familja Gjini ka konflikt. Arben Gjini u shëllua me një breshëri plumbash nga një makinë lëvizje në kohën kur ai ishte duke qëndruar në një lokal. Një plumbaj e mori në shpatull dhe një tjetër në këmbë, ndërsa ende ndodhet në kujdesin e mjekëve në spitalin e traumës. Mbetet ende në arrati autori vrasjes së pasdites së djeshme në Shkodër. 30 vjeçari qelloi me thik. Komshiun e tij prendush fushën pasi ky i fundit e kishte kallëzuar në polici për vjedhjen e shtëpisë. Alfred Polumbi, autori që vrau fëmijën e tij në portën e shtëpisë, vazhdon të jetë në arrati. Kërkimet e policisë kanë qenë të pasuksesshme. Krimi ndodhi mbrëmjen e të hënës në vendin e quajtur Ura e Thive në Shkodër. Autori ka mundur të largohet dhe të fshihet pa u parë nga askush. 30 vjeçari para se ta qellonte prendush fushën në zemër me thik, debatoi me të. Konflikti mes tyre pati zanafillën ditën e diel, atëherë kur viktima denoncoi në polici se i kishin vjedhur shtëpinë. Prendush fushajt, 55 vjeçarit i është vjedhur shtëpia. Ai ka bërë denoncimin e polici dhe pas kësaj ngjarje policia ka bërë shoqimin e disa personave, ndër të cilët edhe 30 vjeçarin. Siç duket, grindja për akuza për vjedhje të shtëpisë ka çuar deri në acarimin e situatës, saqë 55 vjeçari pas debateve të shumta me 30 vjeçarin është goditur me thik. Këtë të martë të dyja banesat janë të mbyllura. Në njërën anë të viktimës familjarët po organizojnë ceremoninë mortore, por porta nuk mbahet e hapur. Ashtu edhe në shtëpinë e autorit dyert janë të mbyllura. Familjarët e 30 vjeçarit janë larguar nga lagja dhe askush nuk ka informacion për ta. Policia e Shkodrës ka frikën e në një hakmarrje të mundshme, ndaj po i mban në vëzhgim.
Një zjarr ka rrezikuar disa banesa në fushë Milot paraditen e kësaj të martë, por pas ndërhyrjes në kohë të shërbimit zjarrfikës, flakët janë vendosur nën kontroll. Shkak i zjarrit dyshohet djegja e disa shkurreve nga disa banor, por më pas flakët kanë dalë jashtë kontrollit duke rrezikuar banesat. 80% e zjarreve të kësaj vere ishin të qëllimshëm, është kreu i emergjencave civile Haki Çaku që thot për TV Klan se megjithse situata ishte më e mirë se një vit më parë, sërish u numëruan 73 vatra që u shkrumbuan mbi 30 hektar pyje. Aktet e qëllimshme mbeten shkaku kryesor edhe i zjarreve të kësaj vere. Në shtabin e emergjencave civile numërojnë 73 vatra zjarri vetëm në 3 muajt e fundit, 80% të cilave janë shkaktuar qëllimisht. Muajt qershor, korrik, gusht, deri në momentin që flasim aktualisht, janë u shfaqur një numër relativisht i ulët vatrash zjarri në raport me një vit më parë. Rreth 73 raste zjarresh. Në 80% të rasteve zjarret janë me dashje, qoftë për të dëmtuar, por qoftë edhe për të krijuar lehtësira për të hapur toka të reja dhe kullota për baktit. Drejtori i emergjencave civile Haki Çaku thot në një intervistë për televizionin Klan se numri i zjarreve të këtij viti ishte dukshëm më i vogël se një vit më parë, kur pati rreth 300 vatra zjarri, por gjithsesi nuk kanë munguar edhe rastet e rënda. Mund të përmendim rastin e para pak ditëve në fyllin e Semanit, ku u doq rreth 7 hektar shkure dhe një pjesë pishash, por gjithashtu zjarri i shfaqur në afërsitë të qytetit të Lushnjës. Bilanci i këtij viti flet deri tani për 30 hektar të shkrumbuar në pyja. Ky vit është një nga vitet me më pak pasoja nga zjarret. Sipërfaqja në total e djegur është rreth 30 hektar. Në raport me 362 raste të vitit kaluar ose me një masiv të konsiderueshëm prej 14.560 hektarësh që u shkërmuan. Kreu i emergjencave thot se janë mbi 1400 efektiv në dispozicion për çdo rast emergjent, të pajisur me zjarrfikse, makina dhe varka shpëtimi. Partia Demokratike ka akuzuar sot kryeministrin Rama se po favorizon familjarët të tij në tenderat me fonde publike. Sipas Jorida Tabakut, kompania ABS, ku Baxhanaku i kryeministrit është bashkëpronar, ka marrë 15 milion euro tendera në një vit. Firma ABS, që Partia Demokratike po denoncon sot, jo rastisht është e lidhur me familjen e kryeministrit, ka mundur të përfitoj 15.6 milion euro tendera nga shtatori i vitit 2013 e deri më sot. Kompania Advanced Business Solutions zotërohet në bashkëpronësi nga Baxhanaku i kryeministrit Armand Frangu, i cili së bashku me kompaninë B360 marrin pjesë gjithmonë në të njëjtat tendera, gjithmonë duke ndarë përfitimet me njëri tjetrin. Në përfundimin e punimeve të shkollës Kosova, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i thotë se më të rëndësishme se debatet politike janë veprat konkrete. Tiranës i shtohet edhe shkolla e re e 4 për vitin e ri shkollor që nis në shtator. I pranishëm gjatë përurimit të përfundimit të punimeve, Velia i tha se shkolla Kosova do të pres 400 nxënës në një truall ku ishte përcaktuar të bëhej pallat. Kjo është një shkollë e cila u prish në një mënyrë të paprecedent përpara. Plani i bashkisë kaluar e kishte për pallat, e kthyem në identitet për ta bërë shkollë. Duke hequr një paralelizëm me punimet e shkollës Kosova, Velia i tha se standardi dhe cilësia e punimeve që janë realizuar te kjo shkollë janë një garanci se edhe godina e re e teatrit të ri kombëtar do të jetë një godinë moderne. Nëse dikush do të na bashkohet për ditën e parë të shkollës dhe është skeptik se çfarë do ndodhi me teatrin e ri, mjafton të krahasoj shkollën Kosova të vjetër me shkollën Kosova të re, për të hapur vizionin e tyre se çfarë potenciali ka që në vend të një teatri të vjetër të rënuar, ne të kemi një teatr të ri. Pas shkollës Servet e Maçi, bashkia do të nisë edhe 17 të tjera me projektin partneritet publik-privat, që synon të eliminojë mësimin me 2 turne.
Ndërkohë e kalojmë vëmendjen në Kosovë, duke u ndalur fillimisht tek presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili thotë se korrigjimi i kufive me Serbinë nuk ka qëllim tjetër veç përfshirjes në territorin e Kosovës, të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit. Përmes një komenti në Facebook, Thaçi holli poshtë zërat për shkëmbim territoresh apo ndarje të Kosovës. Sipas Thaçit, të gjitha këto variante që qarkullojnë në media nuk janë gjë tjetër veç se lajme të rreme apo fake news. Por ministri i jashtëm serb Ivica Dačić është kritik me perëndimin që sipas tij deri tani ka mbajtur një qëndrim të betonizuar duke njohur pavarësinë e Kosovës. Sipas tij rishikimi i kufive rikthen nga fillimi diskutimin për çështjen e Kosovës. Në këndvështrimin e ministrit i jashtëm serb Ivica Dačić, propozimi për rishikimin e kufive me Kosovën rikthen nga fillimi diskutimet për pavarësinë e këtij vendi. Në një intervistë për televizionin shtetëror në Beograd, Dačić e konsideron këtë një triumf të Serbisë. Ky është me të vërtet një ndryshim dhe sukses historik dhe tani jemi sërish në fillim. Është një nga dëshmitë e prekshme se ne ishim në gjendje për të ndryshuar praktikisht pozicionin e betonizuar të vendeve perëndimore për Kosovën. Kjo temë është diskutuar edhe më parë, por konsideroj një çështje e mbyllur. Por Dačić tashmë e ka të qartë se Kosova nuk mund të mbetet brenda kufive të Serbisë. Rishikimin e kufive e shes si mundësi që Serbia të mos dalë krejtësisht e humbur. Na ofrohet një mundësi historike për të marrë diçka për kombin dhe popullin tonë në veri të Kosovës. Nuk mund ta refuzojmë mundësinë, por më lejoni të them që ky është fillimi. Askush nuk na ofron mundësinë që Kosova të mbetet brenda kufive të Serbisë. Ashtu si presidenti Vučić edhe kryediplomati serb shpreh shqetësimin se zgjidhja që propozohet për çështjen e Kosovës mund të mos ketë mbështetjen e shumicës së serbëve në një referendum të mundshëm për këtë çështje. Presidenti Vučić ka deklaruar se në 9 shtator do të vizitojë serbët e veriut Kosovës, të cilëve do t'u parashtrojë edhe planin e tij për zgjidhjen e çështjes së Kosovës. Presidenti francez Emmanuel Macron propozon që Bashkimi Evropian të marrë në dorë sigurinë e tij duke mos u varur më nga Shtetet e Bashkuara. Ky qëndrim ka marrë menjëherë edhe mbështetjen e Gjermanisë. Për Francën dhe Gjermaninë ka ardhur koha që Europa të marrë fatet e saj në duar dhe të shkëputet nga varësia ndaj Shteteve të Bashkuara. Në këtë linjë ishin presidenti francez Emmanuel Macron dhe ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas. Në një takim me diplomat francez në Paris, Macron kërkoi që Bashkimi Evropian të shkëputet nga varësia amerikane në fushën e sigurisë. Europa nuk mund të bazohet më për sigurinë e saj vetëm tek Shtetet e Bashkuara. Na takon ne të marrim përgjegjësinë dhe të garantojmë sigurinë tonë. Ndërsa kryediplomati gjerman, i cili u takua me zyrtarët më të lartë rumun në Bukuresht, sjelljen politike të Trumpit kundrejt Europës e quajti irrituese. Është absurde që Bashkimi Evropian duhet të shqetësohet për të reaguar ndaj tarifave të Shteteve të Bashkuara, që janë të justifikuara në rrafshin e sigurisë kombëtare. Amerika e para është një thirrje për zim. Përgjigjja jonë duhet të jetë Europë bashkohu. Ndryshimi i kursit politik të Washingtonit me ardhjen e Donald Trumpit në krye të Shtëpisë së Bardhë ka shkaktuar krisje të miqësisë së ngushtë me vendet e Bashkimit Evropian, duke sjellë dhe ndryshime të këndvështrimeve politike të zgjidhjes së një sër problemeve globale, si kriza siriane apo ajo ukrainase. Presidenti amerikan Donald Trump është gjendur sërish përballë furtunës së kritikave në media. Shkaku bë koha e shkurtër e mbajtjes në gjysmështisë të flamurit amerikan mbi shtëpinë e bardhë për ndarjen nga jeta të senatorit McCain. Trump ka refuzuar të përgjigjej pyetjeve të gazetarëve. Ngurimi për të nderuar figurën në një kundërshtari politik si John McCain, i cili ndroi jetë shtunën, i ka hapur të tjerat e lashe me mediat presidentit amerikan Donald Trump. Ai u detyrua të hënën të riurdhëroi uljen në gjysmështisë të flamurit të Shtëpisë së Bardhë, pas kritikave të ashpra në media se mëngjesin e të njëjtës ditë, flamuri ishte ngritur si në një ditë zakonshme. Në dallim nga Shtëpia e Bardhë, flamuri mbi kupolën e Kongresit ka qëndruar në gjysmështisë gjatë gjithë kohës në nderim të senatorit që ka qenë pjesë pa ndërprerje e Kongresit prej 35 vitesh. Presidenti amerikan refuzoi në 2 raste të përgjigjet pyetjeve të gazetarëve për McCainin. Ai qëndroi heshtur kur u pyet pas përfundimit të telefonatës me presidentin e Meksikës. Po ashtu edhe në fund të takimit dypalesh në Shtëpinë e Bardhë me presidentin e Kenjes.
Në letrën e tij të lamtumirës, John McCain kishte kërkuar që Trump të mos ishte pjesë e funeralit të tij për shkak të mosmarrëveshjeve që kanë pasur për çështje politike që shpeshherë kanë kaluar edhe në fyerje personale. Pavarësisht se shpreu nderimin për figurën e McCainit përmes Twitterit, Trump nuk do të marrë pjesë në ceremoninë e përcjelljes për në banesën e fundit që zhvillohet të dielën në Maryland. Në ceremoni pritet mos jetë e pranishme as bashkëshortja Melanie. Njihemi me të rejat më të fundit nga sporti, ku pas Kuksit edhe Skënderbeu kërkon rikthimin e policisë në stadiume. Presidenti Korçarve, Ardian Taka, i thotë se është i gatshëm të bashkohet thirrjes për bojkotimin e kampionatit. Jose Mourinho nuk e ka kaluar lehtë humbjen me Tottenhamin në kampionat. Trajneri i Manchester United është nervozuar gjatë konferencës për shtyp duke u larguar nga salla. Roma barazoi 3-3 me vështirësi në sfidën me Atalantën. Për bergamaskët në këtë takim u aktivizua vetëm mbrojtësi Berat Gjimshiti, ndërsa portieri Etrit Berisha ka qëndruar në stol. Një ish agent i CIA ka bërë një dëshmi tronditëse pasi ka pranuar që ishte ai vetë që ka vrarë Bob Marley. 79 vjeçari thotë se ka marrë pjesë në ekzekutimin e 17 personazheve pas urdhrave të dhënë nga shefat e tij. Edhe pse kanë kaluar 3 dekada gjysmë nga vdekja e Bob Marleyt, vazhdohet ende të flitet jo vetëm për muzikën e tij, por edhe për largimin e parakohshëm nga jeta. Teksa versioni zyrtar i vdekjes së legjendës së muzikës reggae është diagnostikimi me sëmundjen melanoma maligne që kishte prekur gishtin e madh të këmbës së tij, të shkaktuar gjatë një ndeshje futbolli, së fundmi vjen një version tronditës. Bëhet fjalë për rrëfimin e Bill Oxley, ish agenti CIA, i cili por i shkruan historinë e vdekjes së Marleyt, duke pretenduar se e ka vrarë ai vetë. 79 vjeçari ka pohuar se e ka kryer vrasjen e Marleyt në mesin e 17 vrasjeve të profileve të larta që i kishte në listë qeveria amerikane midis viteve 1974 dhe 1985. Teksa rrëfen edhe mënyrën e vrasjes, Oxley tregon se i ka shkuar në shtëpi Bob Marleyt dhe i është prezantuar si një fotograf i New York Times. I ka dhuruar një palë atlete në shenjë respekti, brenda së cilave kishte një gosht dhe cila ishte me viruse kanceri. CIA kishte mohuar më parë ndonjë përfshirje në vdekjen e Marleyt, ndërkohë që tani nuk pranon të flasë rreth pohimeve të ish agentit të saj. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshim.